muzika del nga zemra sepse ka lidhje me shpresën. Sa bukur na tingëllojnë në vesh, edhe i majmë mend ca fjalë, se kur ndoshta ecim rrugës, anë kama në bicikleta apo në makinë, apo ndonjë prej motrave apo nanave gatuar në shtëpi, apo lanë, pastron, shtupon, edhe ka tinguj, ka fjalë që i vinë në mendje, ndoshta në një moment kur ka nevojë për pak shpresë. Ne kemi nevojë për shpresë. Edhe Perëndia ka dëshirë që të na dhurojë shpresë në jetimin e tij. Është e lidhur me zemrën ngushtë sepse muzika ngushëllon. Është si një ilaç. Sa prej nesh, në momente të caktuara, të trishta, të mërzitshme, të lodhshme, dëshpëruese, na pëlqen të gjejmë ata tinguj, duke braktisë ndoshta pushtetin e fjalës, ndoshta edhe praninë e një njeriu që na do, ata tinguj na prekin ashtu për të na dhënë ngushëllim. Kjo është muzika. Por nuk është shpikja jonë, është dhuratë. Edhe ftesa është që na pengon ta përjetojmë shpresën e vërtetë, ta përjetojmë ngushëllimin e vërtetë, ta përjetojmë shërimin e vërtetë, të përjetojmë mësimin e vërtetë. Oferta është për të gjithë. Zero kosto. Vetëm ai nuk na kërkon. AMC, Vodafone, plus Eagle, Ardha ka bishtin mrapa. Por me atë është oferta e plot pa kosto. Muzika furon nga dashuria, shpreh dashuri, lind dashuri. Edhe dua të citoj ca vargje nga Bibla. Nuk do të kishte vlerë mjeshtria e korit, edhe as e maestros, edhe do ta pranoj maestrën me shumë përullësi, po të mos kishte dashuri. Sepse, po citoj, po të flisja gjuhët e njerëzve edhe të engjëjve, dhe të mos kisha dashuri, do bëhesha si një bronz që kumbon ose si cimbali që tingëllon. Edhe si kur të kisha gundin e profecisë, dhja gjithë misteret, e mbar shkencën dhe të kisha besim sa të luaja nga dhe animalet, por të mos kisha dashuri, nuk jam asgjë. Edhe si kur të ndaja gjithë pasurit e mia për të ushqyer të varfrit, e ta jepja trupin tim që digjej, po të mos kisha dashuri, nuk do të më vlente asgjë. Edhe si kur të udhtoja nga ana tjetër Atlantikut e të vija këtu, të këndoja kaq bukur, por të mos kisha dashuri, nuk do të më vlente asgjë. Edhe si kur të vija nga cepat e lagjet e ndryshme të Shkodrës edhe të blidheshim në teatrin Migjeni, të dëgjonim muzikë kaq të bukur pa dashuri, nuk do të na vlejë asgjë. Bibla thot, tani pra 3 gjëra mbeten, besimi, shpresa dhe dashuria, edhe mbi këto më e madhja është dashuria. Ata kanë përjetuar një dashuri të pamatshme, nuk ka dimensione, por kanë përjetuar një dashuri që shprehet nëpërmjet zërave, nëpërmjet fytyrave, nëpërmjet syve të tyre që tregojnë dashurinë e hyr për ne. Edhe ftesa është që na pengon ta përjetojmë që secili prej nesh. Ndoshta që sonte të lejojmë që ai që na dha jetë të japë kuptim jetës sot. Le të fillojë muzika.